Sot heshtje parazgjedhore nesër zgjedhjet lokale. Ban Ki-moon kërkon standarde demokratike gjatë zgjedhjeve. Polici vrau kandidatin e AK-s për kuvendin komunal të Skënderajt. Buk si në shtëpin tuaj. Orex, knatësia e gatimit. Uji lubeten. X, fuqia e freskis. Dini Company. Dini Company. Qendër ekskluzive dyerve dhe dritareve nga Gjermania. Produkte të kompanisë Vestag Getalit. Dizajne unikate, cilësi dhe garanci 10 vjeçare. Shitje e laminati gjerman. Dini Company. Dini Company. Në Veternik Prishtinë dhe në Felizaj në magistralen për Prishtinë. Sot filloi heshtja parazgjedhore për zgjedhjet lokale që mbahen nesër. Për të votuar në këto zgjedhje janë të regjistruar rreth 1.780.000 votues. Votimet mbahen në 798 qendra votuese. Gara më e rrept është zhvilluar për Prishtinën dhe fitore në kryeqytet pothuaj kanë proklamuar të gjithë garuesit për kryetar komune. Në garën për kryetar komunash dhe kuvendar janë 103 subjekte politike me gjithsej 7.932 kandidat. Vend votimet zgjedhore hapen në ora 7 dhe mbyllen në orën 19. Pritet që rezultatet preliminare të zgjedhjeve të shpallen më 4 nëntor, ndërsa ato zyrtare më së largu më 6 nëntor. Presidentja Republikës së Kosovës Atifete Jahjaga u takua sot me përfaqësuesit e institucioneve përgjegjëse për organizimin, sigurinë dhe mbarvajtjen e zgjedhjeve komunale në Kosovë, kryetaren e KQZ-s në Valdete Daka, kryetaren e Këshillit Gjyqësor të Kosovës Enver Pecin, kryetarin e Gjykatës Supreme Fejzulla Hasani, kryeprokurorin e shtetit Ismet Kabashi, prokurorën e shtetit Laura Pula, kryetarin e panelit për ankesa e parashtresa Shukri Sulejmani dhe drejtorin e përgjithshëm të policisë së Kosovës Shpend Magjuni. Pas këtij takimi Jahjaga dha një deklaratë për media në të cilën tha se vota e qytetarëve është e paprekshme, e pashkelshme dhe e lirë. Çdo përpjekje për të prekur këtë votë dhe çdo përpjekje për të manipuluar me këtë të drejtë të qytetarëve të lirë të Republikës së Kosovës do të ndëshkohet fuqishëm. Shkeljet janë të patolerueshme dhe të papranueshme sepse ato do ta pengojnë rrugën tonë drejt ndërtimit të shtetit demokratik, të lirë dhe të barabartë me gjitha shtetet e tjera kudo në Evropë, tha Jahjaga. Presidenti ja ftoi të gjithë qytetarët pa marr parasysh përkatësinë e tyre kombëtare, fetare apo gjinore që të dalin të gjithë në zgjedhje dhe të votojnë në njerëzit që konsiderojnë se meritojnë të përfaqësojnë interesat e tyre në zbatimin e kushtetueshmërisë dhe ligjmërisë, të rendit dhe të sundimit të ligjit. Sekretari përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Ban Ki-moon po ndjek me vëmendje përgatitjet për zgjedhjet vendore në Kosovë. Përmes një deklarate për medie, ai bën thirrje që të gjitha palët u përmbahen standardeve më të larta demokratike dhe të tregojnë respekt të plot për larmin e opinioneve të popullatës. Ban po ashtu beson se zhvillimi i zgjedhjeve të lira dhe të drejta ditën e diel do të shënojë një moment historik të forcimit të paqes dhe sigurisë në Kosovë. Sekretari përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara inkurajon që në këto zgjedhje të ketë një pjesëmarrje sa më të madhe dhe sa më përfaqësuese që të jetë mundur. Kandidati i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës për kuvendin komunal të Skënderajt, Bekim Birinxhiku, është vrarë sot nga një polici i Kosovës. Dora si ndaj viktimës ka shtënë me revolve zyrtare bëjnë të ditur burime të policisë. Vrasja ka ndodhur në Skënderaj, afër xhamisë. Dëshmitarët kanë thënë se Birinxhiku ishte duke folur me telefon kur në të ishte shtënë nga një veturë në lëvizje. Bekim Birinxhiku është dërguar me të shpejtë në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Skënderaj, por mjekët vetëm sa e kanë konstatuar vdekjen e tij. Ndërkohë policia e Kosovës, e cila ka konfirmuar vrasjen nga një pjestari sa i jashtë detyres, do të dalë me një raport më të holësishëm rreth kësaj ngjarje.
Më shumë se 5500 policë kosovar do të jenë në detyrë më 3 nëntor me rastin e mbajtjes së zgjedhjeve lokale në Kosovë. Zyrtarët e policisë deklarojnë se në bazë të planit operacional janë marrë të gjitha masat që gjendja e sigurisë të jetë e mirë. Nga ana tjetër, edhe zyrtarët e Uleksit thanë se policia e Uleksit do të mbështesë policinë e Kosovës me rastin e mbajtjes së zgjedhjeve lokale dhe do të jetë në gjendje gatishmërie për çdo gjë. Policia rajonale e Ferizaj të iftoi sot qytetarët që të jenë më bashkëpunues nesër në ditën e zgjedhjeve. Drejtues të policisë së kthushme thanë se janë të përgatitur maksimalisht që nesër më 3 nëntor procesi zgjedhor të zhvillohet pa probleme dhe incidente eventuale. Zëdhënësi i policisë Togera Gimgashi tha se ditën e nesërme do të ketë përforcime edhe me pjesëtar policor nga Prishtina. Gashi njoftoi se tashmë i kanë identifikuar edhe zonat apo qendrat e votimit ku mund të ketë probleme eventuale. Po ashtu përveç policëve të angazhuar në procesin e zgjedhjeve, policia ka bërë plan operativ edhe për trafikun. Një numër i shtuar i policëve do të jetë i angazhuar nesër në menaxhimin e trafikut në qytet, por edhe në fshatra. Fushata zgjedhore ka përfunduar, ndërsa shoqëria civile gjithsesi demokracia në veprim e cilson kryesisht të qetë, por me disa shkelje të ligjit për zgjedhjet, por edhe të ligjeve të tjera në fuqi. Sipas demokracisë në veprim, krahasuar me fushatat e tjera zgjedhore, subjektet politike në Ferizaj si vjet kanë bërë më pak shkelje, megjithse shkeljet kanë filluar qysh para nisjes së fushatës. Shkelja e rregullave të fushatës ka filluar 3 ditë para nisjes së fushatës, me vendosjen e disa pasterve të partive politike, jo të gjitha, disave. Mirë po, e mira e kësaj fushate ka qenë që shkeljet kanë qenë kryesisht të vogla, nuk kanë qenë shkelje të mëdha, si ka pas në zgjedhjet e mëhershme. Fatmirësisht nuk ka pas në rajonin e Ferizajit asnjë incident. Përdorimi i veturave zyrtare që demokracia në veprim në çdo pol zgjedhje ka ngritur si shqetësim në fushat në rajonin e Ferizajit ka qenë në nivel shumë më të ulët. Në fakt në Ferizaj nuk është përdor në asnjë rast. Dhe kjo është një shembull i mirë, është tregu një kulturë më e madhe e partive politike, por sigurisht që shkelje ka pas, sidomos në përdorimin e fëmijëve në fushat, në mos lajmërimin e tubimeve në KKZ, edhe anulimin e tyre pa paralajmërim, dhe ka pas disa shkelje ligjore, por cilat nuk kanë reflektuar ndoshta në mbarvojtjen e fushatës. Mirë po, edhe pse ka filluar heshtja zgjedhore, disa nga materialet e subjekteve politike vazhdojnë të qëndrojnë në afërsi të qendrave të votimit, gjë që bie ndesh me rregulloren për zgjedhjet me numër 13 fraksion 2013. Demokracia në veprim thotë se këto materiale është dashur të heqin subjektet politike, por nëse nuk janë hequr, atëherë duhet të veprojnë antarët e këshillave të vendvotimeve. Po sigurisht, partitë politike duhet të heqin këto materiale, mirë po obligim e kanë edhe antarët e këshillave të vendvotimeve që të heqin këto materiale të thotë ditën e votimit. Do thotë antarët e këshillave të vendvotimeve e kanë obligim që të rregullojnë të gjithë hapësirën brenda vendvotimit dhe 100 metra rreth vendvotimit do duhet të heqin afishe. Sipas rregullës 13 fraksion 2013 për zgjedhjet, gjatë periudhës 24 orëshe para hapjes së vendvotimeve për zhvillimin e votimeve, ndalohet shpërndarja ose ekspozimi i çfarëdo lloj materiali në cilën do qendër të votimit ose brenda hapësirës prej 100 metrash përreth me qëllim të ndikimit ose të kërkimit të mbështetjes nga personat që hyjnë në qendrat e votimit për të votuar. Të gjitha subjektet që nuk i kanë hequr afishet apo materialet e tyre mund të ballafaqohen me sankcionimet e PZAP-s. Dogana e Kosovës dhe administrata tatimore e Kosovës gjatë periudhës janar-tetor të këtij viti kanë arritur të mbledhin rreth 946 milion euro. Të dyja këto institucione që përmbushin arkën e shtetit i kanë kaluar parashikimet e mbledhjes së të hyrave. Dogana ka bërë me dije se të hyra doganore për periudhën janar-tetor gjatë këtij viti janë 684.3 milion euro apo 2% më të larta në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit kaluar. Administrata tatimore e Kosovës ndërkaq në periudhën janar-tetor 2013 ka realizuar të hyra në vlerë prej 261.7 milion euro, një shumë kjo më e madhe për 25.9 milion euro apo për 11%.